Përshëndetje. Sot nga Lënda, Njeriu dhe Natyra kemi mësuar për vëllimin dhe motjen e tij. Këtu unë do ta mas vëllimin e një trupi të ngurtë të çrregullt. Në libër udhëzimet kanë qenë për të përdorur një enë me lëfësht, por në mungesën e asaj ene unë do ta përdor një enë të thjeshtë të mbushur me 500 ml ujë. Kur ta vendos trupin e ngurtë në të, aq ujë sa të të derdhet, është vëllimi i këtij trupi të ngurt. Le të vazhdojmë. Tani duhet ta heqim me kujdes. Ta shikojmë sa ka mbetur. Është 400 ml, që do më thënë, vëllimi i kësaj patate, trupit të ngurt, është 100 ml. Faleminderit.